them në këtë pikë, është 50-50, kështu. S'them dot që ky shkon ose shkon ti. Unë e thash, unë e për këtë pikë, për qëta që kem të e diskutu, që mos të ndrojna temën, për që të punë gay pa gay, mendim, S'është përmend fare në asnjë sekond. Po, okej. S'është përmend në asnjë sekond ajo pjesë. Kjo po Nuk thot- i kap në anën atë temë, Po, ku për- se unë e moj mendimin tam. Se unë s'muj mi dalë kundër tash para finales, edhe mi dalë kundër, a, jo ti e ke lujt lojën, a, ti ke lënë hapësirën, na, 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 na. S'po Se unë e dal kom mendimin kundër. tam. Jo se faktikisht ti dal po thu, kundër. mbyllë gojën çapa, qa Nuk më tha? po Unë thash që Qa më the diçka mos të thuj ma mirë hiç, a nuk e di, s'të kuptova qa the Hygi ma herët. Para 3 minutave, qa më the diçka? Unë të thash qepe ty para 2-3 minutave. Qa tha bre diçka qepe mos e thuj mendimin, a qa më tha diçka? Ma mirë se thash, kena më. hesht krejta. E lidhe diçka se s'të kuptova. Jo, zemër. Okej, pas na keq kuptu pra. Unë e thash, i kam pika tjera ku muj mi ju kap Klodit. A më në qitë pikë, unë se menoj që ashtu, se menoj që pak sa do që e një Klodin, edhe Lëndrimin, nuk e menoj që karakteri i tyne e lejon me lut një loj në qasi mënyre. So, është si loja ma, zdi, nëse vetë se i shkon, unë nuk pse do mos me unë shpreh, nuk se dua të se cili e ka jetën e vet, edhe Nuk mënyrën dua që shka të qef me jetu. ripërsëritem Po unë që 100 shë një herë. Klodin, edhe Lëndrimin se menoj qatë Nuk pjesë. dua të Jo, ripërsëritem këta, 100 herë. Unë prap them Hygi, këta që kalon ata hap- nuk kanë bërë lojë të tillë. Një. Që tash, unë e s'po kuptoj Hygin. Çka Po tha? po ti unë po flas S'ka me ba asi unë loje po flas tillë. shqip o Benita. Kush? Po thot S'ka ba. Hygi, për juve dyve tash. Po unë ko kap po kap fjalinë e Oltës. Unë jam vetëm te fjalia e A e Oltës. keni Nuk po qatë flas fjali? për lojë. Diçka të tillë, po. Për flirtim. Po diçka të tillë. Po. Po. Okej, so më thash garant se keni një, u dasht me reagu. Se kanë një më që thua. U dasht me reagu. Tani unë nuk po them lojë. Nuk po fus, unë po them fjalia e Oltës dhe fjalinë e Oltës unë po them vetëm që më ka futur në dyshime për perceptimin si e kam parë unë Klodin dhe lojën e Klodin. Unë po ta përsëris, nuk them kështu është. O Hygi. Këta për që i kanë lënë Ama, hapësirë me një unos, fjali e me thënë në atë fërkime, mënyrë nga Olta, tu fjet dhe një bashk, Klod që nuk reagon fare, E të jo, që këta themu kanë tani? lënë hapësirë jashtë mu keq kuptu, se njerëzit nuk janë këtu mrena, edhe mi pas anet ma ndryshe, apo kupton. Na këtu mrena i kena pas si dy shok. Edhe në këtë moment, me dalë punë, Po, me dhe dy unë. shok, për diçka më Dhe të unë. pa rregull. Plus- Por derisa i ke dalë kundër Ludos. Ludos, dy Po muaj dhe rresh. unë më ashtu i kam parë. Qashtu, Për bravo. derisa Unë e kë hyg- vetë u pajtu bile. Qashtu, u që bëni, po. Ka kuptu që Unë që sa nuk jam Po, të dhe e unë kuptu, kështu e se kam na mrena parë. në shtëpi, unë për veti, kur s'kum pa ma shumë diçka. Benita, më sa ju fal, budallisën nuk po me flas shprej shqip. pëlqim për një Ti person qa nuk nuk ka kupton nga kjo që po them unë. O, Igor, shumë po të kuptoj ty, beson. Jo, s'po më kupton. Unë e po them mendimin tam. Po unë kam pas perceptimin tim, unë atë e kam konsideruar njeriu që nëse do kisha një gjë, do shkoja do flisja me atë. Unë kam gjithë drejtat e botës të vë pikpyetjet e mëdha. Normal, moj, unë s'po Atëherë them se- kaq po Na jena them. të bashkë bisedu, ti mendimin tonë, unë Po kaq tamin. po them. Mos e fusi fare lojën në këtë mes. Normal, veç menimet jena të japë, që unë se menoj qatë sanë. As unë i dal kundër për atë sanë. I dal kundër për sanet tjera që kam për që kam ju kap, po për qëtë Moj nuk po i dal kundër, unë po them kam dyshime me veten time, më Po kam në të qëtë pikë drejtën. lojës, hyri Gjithë Ja, të ja, ja, drejtën e po, botës, kundër gjithë ki të dalë, drejtën të Kundër lojës. ki dalë me qasja jota shumë e qartë që e ke Si? dalë kundër me atë pjesë, besam. Kundër. Unë nuk po them ashtu është Klodi. Një prej njerëz Ti paraqite ma si i afer, dush. Që ti për çështjen e flokëve atëherë ke prit për gdhelje. Ja, ja. Dje me që e hape, përmende dhe për këdheljen, Po. një, Po realisht Dhe, po se ti flet qa për përmende, respekt, prit, prit, për një përkdhelje, sekond. për raport Dhe për një njëri gjë ma të afërt, tjetër, realisht ti ajo që për këdhelje- pas ke kanë gati me thik mas shpina vetëm me shfrytzu rastin e parë diçka Thik me pas bë me mu, shpine? mu, mu kundër. Po, Po, valla, po, po. unë po pas them bes shpine. prime, për Nuk këtë e thash moment i në bes fjali, e prime. tha Po, po, po s'ka lidhje. Qa është problemi? E ke trunin ti? A Jo, unë e funksionon? kam trurin dhe A pikërisht kur e funksionon? thot Olta, E ke pa raportin prej sigurisht afër? nuk e tha Benita dhe unë po ta përdor të këtë. Ka dalë se Olta opinionista është ashtu. Unë e menoj në shta Olta e thotë edhe veç me provoku. Dhe unë dhe A te është Olta me mendimi- meqme se dikush këtu mrena? Unë besoj se po. Po, e ajo mund ta ketë inteligjencën e vet, rolin e vet, ka eksperiencën e Unë vet. po ti mendoj Zoro se se po. ajo këshyre informacion, Po, ajo është ka më e informaciona mençme se për jashtë. ndonjë këtu okej. brenda. Po, e Po. sa herë opinionistat japin do Po, mu opinione më ka thonë që olla janë ndryshe 80%, për me ndryshu si të mos rrjedhjen e gjanave në Nora që- mu 80% nuk kanë kuna me. 80% Leonora kanë kuna Po me. dhe Olta o kanë kontra me shumicën e kos. Qa do me thonë? Ato janë opinione. Po pse Nuk do me s'reagove thonë ti? që Ore, o as në atë moment as se kam kap si diçka edhe të unë e rëndë. menoj. A? Edhe unë e menoj që atë sen që... Më fal Benita, ti nuk më the mua që kam kapi gjë që tha Olta? Po, që të sen e kom kap edhe une. Edhe unë e kapa. Ka flirtu. Do me thënë, ne të dyja, pas kemi kapur, na që ka duke rënë, ty personi Unë e kapa, po apet e kisha menimin tam, thash, adin, ku me di që ka konceptu jashtë, edhe që e keni bo të madhe që që bo di unë, që e ka marrë publiku, këtë farë pjesë që ju ka keq kuptu. Po, Vana jena banor të mrena, unë muj me pa që, No, muj ama me di që na një mas gjos po e miri e dina kuptoj. raportin e tyne. Jo, jo, po një gjos s'un e kuptoj, tash. Hek, dorën Qysh zemër. ka mujt une me ba atë loj me londrimin, ku realisht, tash jo për me shfajsu vetën atë çka, po këshyr, tash pjesën nazë për shembull ma ka lyp ai në hajgare. Po. Te shtrati ka ardh ai me fijet, Qartë, sepse o vike ai o vike labi. O labi, o, o londrimi u dash me flajt me mu. E të marrë parasysh që keni pa, kemi pas një raport më të afërt, që prej fillimit ai u ardh me flajt aty. Pa ma parasysh, të sa A në din- zbër me i përmen, se momentin që Qa edhe po t'ja të- kja provu nazën qa sa po në të vene, vën, e, jeni gjithë dytë. në duke ty, Klod? Çka? Flirtimin. Shikimin. Valla me qëta sy i kam bre me krejt këshyri që këto, s'di qa keni pa shatë zot. Ç'po kështu? Të ti edhe, të ti edhe Bella ke të dashuru, po veç atëherë u dashuru. Bella më najti gjithore më prehen. Ja të herë të Ama, unë. si do që t'jetë, ti që ngre dyshime këtë kjo pjesë, nëse ti thu që unë mund të kem Jo, flirtu nuk me thash Londrimin. ndryshime, nëse ka- dyshime. Thash dyshime perceptimin Okej, tim. nëse unë e flirtoj me Londrimin, kjo i bjen që Londrimi është gay. Po, jo. Jo, jo, po, E qa po, po. pigjen, Ti jo, jo, flirti ndodh jo, mes dy personave që jo, mund të pëlqejnë. Jo, ka dalë. jo, ta thash. A, jo, jo, ta ja. thash, jo, jo, ta thash, ta thash. Nëse unë E këtu Londra dua të viktima. flirtoj me Benitën, nuk do të s'mundesh. thotë që Benita është lesbike patjetër. Ka mo du dy vjetë bre. Po flirti ndodh mes dy personave që mund të pëlqehen. Çka i ti fol? Unë nuk thash Londrimin, kam He. thënë për ty. Fola për ty. Olta foli për ty. Çka erdhe? Po, Unë po, po- Londrimin nuk e kam përfshirë. Pa në të këtë ke mes. puna jam ja edhe e Klodit, tash mos mos ka bëni. dalë. E, du, a, ti, a, a s'don me kuptuar, nuk e di çka ke Jo, hallin. ti s'do me e Tash, kuptu, ti une- do me u justifiku. Unë a mundem me flirtu me ty? Jo. Si jo? Po tu e di që Edhe- ty s'pëlqej. Kjo po thotë ti ke flirtu me Londrim, Londrim s'ka Po kjo i- Po kjo flasim vjen për me lojë. kuptu Që Hygi menon që Londrimi o gej, unë e pra me thash. Flasim për Se lojë. nëse Që ke ajo bërë është lojë me gej- Londrimin dhe ke Po, flirtu. qysh mundet me Me bu, Londrimin qysh kam mundet me bu veç kë lojën pa po diçka. Kjo po thotë veç Londrimi ka lut, kjo jo. Çata logjika sa çfarë s'marro. Jo, jo, jo. Ti me të vërtet kanë ardhur? Londrimin i tu Hygi, ti kanë ardhur me me të vërtet veç me gjystruni puna. Kanë puna. bërë lojë, kanë bërë Po, lojë do debel dytë. Hygi, Lutna, mos u debel mundoni me Hygi. qit dikon të paç. Lujt dytë, nuk mundet ky me lujt me Londrimin. Unë i kam thonë çfarë çfarë mendimi ki ti për orientimin seksual të Londrimit, ku ka thonë straight, a ke thonë? Po. E atëherë qysh ka lujt? Qysh ka menu ky me lujt me një straight? Qysh ka lujt me Bravo. Ludon? Unë ba- ë, Një një gjë se kuptoni, kështu. Sa Po du me bukur gabu folës. të kjo pjesë, sa është temë delikate. Nëse unë e perceptoj që dikush mund t'jetë të orientimit tjetër, unë e për veti, kur s'muj me pas një raport afërt. Qysh jam unë e vetë. Jo që nuk, nuk ban me pas me një person që ka një orientim që ashtu. Po ti e merr parasysh, Po s'mundesh mu me nejt me një shtrate, bravo. S'mundesh me flet me jo një bre vlla, shtrate. jo, jo. Jo, kur ta bësh me si, oh, është ashtu, s'u mujt me flet. Po, ti qysh Ka mundesh? logjike. Vjen Po, keq, se u është pa kështu, ma du shumë me si dalë- shoku po, Klodit, kam thonë, do s'po më kam qenë, Po dhe. s'po ma që më ta përmen ma shumë. Unë e kom dyshu që jeni ma shumë. Ko, ko. Unë s'kam që më ta përmen. Unë e kom dyshu. E i kam përmen, një muj kena liftu për qëta, bre. E ron, menoj në atë aspektin se jo Ama mu kom s'jeni. çudit se Hygi o burr. Hygi ka rrë për të mund Unë që shumë Shumë më të menu çudit. që kena mu kesh kuptu me Shumë që e që kam tema çudit. jashtë. Për çfarë? Nëse ti e ke pa që të lojë ma herët, pse ja ke mohu këtyne tjerëve kur e kanë thonë edhe i ke Po mbrojt? nuk e kam Bravo. parë pra No, çfarë no, po kjo the? pa nejtë ofër, s'ka pa kur gjasi Nuk që e s'ka pa pa. Si të mos mu? Për mu kap Si të mos mu? Si të mos mu? Realiteti. Si të mos Sa herë mu? duhet ta Një muj e gjysë mu mu ka gjysë Dëgjoni me na kërë. Besa sa duhet, besa s'ka. A di çka më thoj ti? Hiç kuptim s'ka. Mu më thoj ki të dalë shumë keq në Ludo dushte vesh pak. Shpesh më ka thonë. Fol? Ore, po e përsëris, unë nuk kam dyshuar. Unë kam thënë dhe kam bërtitur fort që këta janë thjesht shok. E tash? Në rregull, tani, çështja është që erdhën gjërat plus isha biles edhe duke folur me Dolce para se ta thoshte Olta këtë. Dhe prap kam pas dyshimet e mia. Kur tha Olta dhe këtë, unë po them duke marrë për bazë. opinionin e një personi që ka rëndësi, që e njeh Florin, që ka zgjuarsi. A, lutës pas Dhe i rëndësi. thot gjërat llapsh. Pra, unë po them, po bazohem te Olta, unë nuk po bazohem te një gjë që e kam a, me një prime, tregoj kësaj me një prime që ka thonë? Ndryshova qëndrim. Tregoj me një prime? Unë parashikoja që do e thoshte Po ti me një prime ti thonë të lut lojën. Shoh filxhan. Jo, jo, bile aty i ka thonë Londrimi. Çish ka nga thonë me një prime? Unë dhe në sa jena të fol këtë... Për, për zotin e A madh, jena jo. të fol Jo, tona veç fare. jo. Po, fol, fol, fol. Fare. Pse ti, unë e menoj që te i ke menu dhe më herët po e ke lodhur. Jo, për zotin e madh. Po me një prime ja ki thonë pre? Po normal, ajo... Po, ajo zoj, Ose e ke menu, ose nuk ka kuptim. Që që goje? Pse s'ka kuptim? Po nuk ka kuptim, përderisa ti e sheh realitetin, e ke offer, Atëherë, e- e- te një sekond, një sekond, një realiteti, sekond. te Je realiteti. offer atij raporti, nuk ke asnjëherë dyshime, e mbron atë raport 2 muaj e gjys. E Prime se bile ka thonë- kur ndodhen Prime, ngre akuzë mbi Londrimin di thu, Kjo ka- ti ke bë loj gay. Lëndrimi ti ke thonë direkt. Hajgare. Jo, jo, ke çik loj gay, nalo. Oh, jo, po, kur ti po, çik po, loj po, gay. Thonë tani, Po, jo, unë jo. kam thënë Jo, se- ajgare, jo, se Londrimi tha e ke ka bë loj sqarimin, po tash S'po realisht. mundet me E, fol. nejse, okej, si dush përdore, s'ka Se ke problem. çik prej zemrës, po hajde. S'ka problem, e di ti ma ke hap zemrën. Je kundërpërgjigj këtyre Po. gjatë gjithë kohës. Po, Tash ose s'ka kuptim, ose ke pas gjithmonë atë mendim. atëre, ti the, ke qenë Po, po, afër po, po, prime, raportit, hajgare. okej? Po. Se ka pasur. Unë kam qenë afër raportit duke ju parë juve në S'ka sa kuptim tjetër ë, orë në ditë. O Hygerta këtu se cile Jo, ka po pas kthe se cile tash përgjigje, mos jo, ja jo, fut kthe kot. përgjigje, kthe Po, përgjigje. E ku se Sa s'm ke orë pa në ke dalë ditë? jashtë prej shtëpisë sa Sa ke pa? orë në ditë? Gjithmonë. 24-7. Po ku i ke pas sytë? Kam ndenjur me ju? Qa kom mendu. Po s'do me thonë me nejt me dikan për me pa Unë shumë drejt kom pas. Unë edhe s'kam shumë s'kam drejt nejt me kom do pas që në që me edin ditë e para, po e kam pa që e kanë pas Se shfrytëzon një kimi. auroren për me dalë Ti s'do me nejt mes tyne për me S'e kam kuptu. diskutu A në ba një pyetje? Po jo, është si shembull. Pse kjo Ishe raporti. barkë se kam? E shoh raportin Po, në veç një dy pjesë të kohës, jo gjithmonë. Vetëm pe kuptoj, po hygën s'pe kuptoj. Ja, unë ju a shpjegova. I ka dalë kundër Unë dy po muj them. Ludës tash. A mo ti Si? prime ki Kam thonë, dalë kundër Ludës i ka Moj- dalë dy muj. a mo qysh me hyki, si- ti si- prime ta si- morë si- të ishin Ose dy. ka po pas flasun atë mendim apo prej po flasun fillimi, apo po, po- po, po, Jam pa kuptim këto që gejta, po Jo, thuj. s'është Janë pa keq. kuptim fare. Përderisa e thot Olta, atëre ato gjëra që unë si kam Bravo. parë me sy, Po? mund ti i zbuloj ajo. Qa problemi ka këtu? Qa s'ke pa më i me si kur na qëtu Si mrena kam në pa, shtëpi mo, kena pa? pas. Qa tu Si kam thonë pa? moj. O, o hykjo i zemër na Tash me një ai shtëpi na gare, tu jetu sepse qa. Londrimi vishe Ta me vesh nëse pellush pas vite ka paruke bërë ai dhe sen. vite bënte gallat me këtë. Prime 20 Edhe milion unë njerëzve. qa ishte, nuk ishte ai gare. Prime 20 Ja, milion ja, njerëzve ki hajgare thonë s'ke hajgare. Londrimi e ka ballë me Hyki, tjera dhe s'ke me thonë man kushtrime hajgare, dhe ki thonë me tjera. plotësisht, me plot me plot Me emocione, ki labino thonë. tregjën i ka ndru uno azat. Po. A mo Prime, hyki ki thonë plotësisht me jo hajgare, Labinoti ku hyki. ka qashtu, a? Po dhe Labinot Po Haxhu jo, me pra kubur me këtë po kushtrimin them, e kanë s'kam ndru. thënë atë. Nuk e di. Tani ju doni ta merrni si doni. Edhe nëse ju e merrni që unë e bëj për finalen, kam gjithë drejtat e botës ta bëj. Po bravo, Rre- ma, bravo, veç Ah, pak me Por, vonesë. jo, jo, edhe nëse, thash, Aj, thash, edhe e di, nëse. e di, e di. Unë jam shumë e saktë kur flas, Po, po, e ka Klodi. pas e saktë. Edhe nëse. Le mos dal, më çfarë problemi keni ju, po shqetësoheni për mua. Të gjithë e kanë hallin Po shqetësoheni për mua. kundërshtarët jo. dalin mirë, o vlla, Ua, ç'a keni? Qa halli keni me? Jo, no. Po në qoftë se dal keq, unë dal keq unë, çfarë problemi? Kontradik me veten, dal po. Amo, E mbaj me aty. Po e tha Olta, ku e parashikova unë? Ose nxora nga hiçi. Nuk e tha Ludo. Ludo ka një muaj gjysje thot dhe unë e kundërshtoj. Olta është opinioniste. Olta e tha troç fare. Si? Prime ki thonë atë Kam lutem. thënë ajgare, mor Jo, për për me gjithë- Londrimin. Ka bërë për ajgare. Kam thënë loj, po për ajgare, për E, gallat. ti midis Prime për pra një shaka. milion me thonë lutu të lutlon gay. Unë të hajgare, të lutna beloç. Të bëj shaka, ore, sepse qa i përmenda unë Londrimit, kërcimin edhe këto lojrat gallat. Po pra, për gallat. Ja ki cek, e ki lujt Më lojë fal gay. një mashkull që vesh rroba femrash para Gallat. dhe bën kështu qa është? Që bën gallat me këtë? Unë unë i thash, po unë vesh hygën s'pe kuptoj. Se unë normal vetën jam tu e kuptu. Londrimi ta jep ta jep me ato gjesët. Unë e kam shumë. Po e Më po falni, unë e sqaroj kam shumë. 700 herë, unë nuk e di Qa- çfarë do qa kuptoni. orientim. Po Unë ta jam- kishte thënë Nita, po ta kishte thënë Benita, po ta kishte thënë Ludo, prap do i kundërshtoja. Gjithë diferencën e bën që e tha Olta dhe e tha Llaç. Nuk e tha kështu të interpretueshme. Kam shok që janë qasë orientimi edhe i një. Kështu që nuk mund është as lëndrimit mi thonë ti Moj Qashtu- komendu për shkak gjesteve se arsye ndosh me jep ti kur thonë mendoj. Seksual mund të jetë edhe një njeri që nuk kuptohet fare. Po. Jo. Po, do të thonë beson një më i keq sot që është do të thonë mendimin. Vallai dallohen, folën dallohen. Është aktivi edhe Po vjen keq. Nuk unë jam shumë pro tyne edhe shumë i respektoj. Se secili e ka drejtën e vet botës. Telefon para kamera. Hajde, a dolim me pi naj cigare. No, më po... Mos... Hygi mirë o mi qëndru mendimit, Hygi, jo më të... Janë dy lloje Ore, të tani gejave, ju po do. bëni unë një nuk i lojë di shumë të shpifur, po ta them sinqerisht, Me mu i ka edhe po ta gjithmonë. them sy, lojë shumë e shpifur. E pse Oltës i besoj për që të më- lutës jo? Më hedhur mua poshtë. E pse Oltës i be- Çështja është që unë po ju asqaroj 100 herë, sikur mos ta kishte thënë Olta, ta kishte thënë kushdo tjetër, unë do vazhdoja do e mbroja po njësoj. Okej. Unë po them diferencën e bën që e tha Olta dhe nuk e tha kështu, Okej. po e tha Balla. E pyetjen e dytë, pse veç Klodi e jo të dytë, që kjo po më çuditet ti, që kjo mendimi jot. Po sepse Klodi përmendi Olta, mo vlla, nuk përmendi dhe Londrimin. Nuk përmendi Londrimin, Olta. Vllai madh pasha zotin. Qofse do kishte përmend Londrimin, do ja thoja dhe A mo do të Londrimin. fermu konë, bre? Unë se marr vesh, Jo, o s'po më vlla. thot vlla, lej të flas, po sot të mbas, se më thanë edhe më... Klodi ka menu që Londrimi është Qështu pi bjen që e Ma shumë si shok. Ore, çka ka mendu Ma mirë Klodi thuj ma s'puna shumë si vetë, shok. vlla, unë po them për atë Ma i se shumë si e kam perceptu, perceptuar unë, unë po them kam ngrit pikpyetje si e kam parë unë. Ta ti tu menu që Londrimi është gay. Po de. Po që i bjen edhe ti e ke menu që ajo është gay, për diri Po sot de. ti ke zgjidh me bo një loj Normal. Të tillë. Se kjo thotë jo s'mundesh me bë flirtim. No, flirtimi ndodh mes dy personave Bravo. që mund të pëlqehen o. Bravo, bravo. Fale, dhe kush jemi ne ti vë? Flirtimi për loj, apo Po, flirtimi bravo. Jo, jo, real? jo, as këtë se pra. Klodi, Po s'jam të javu unë, unë jam të Klodi. Jo, jo, absolut. Kjo po Klodi, thot veç Londrimi, flirtimi kjo- për loj, kjo po apo thot Londrimi, jo veç flirtimi kjo. për Unë nuk e dëshirë? pranoj fair. logjikën e Nuk saj. ka fair. Mas pari, Nuk qëndroj Do që nuk Ore, ka fair. po flasim flirtim për loj, jo flirtim për qejf, se të pëlqen dikur. Se nëse Po ky flasim flirtim jo, për nëse loj. ky- Marta Dhimi ka a di flirtimi a di është ç'pi flirtim, bjen më çaj qa ti ku fol. thon Kjo. Po zemër. Qysh Se jo. ky ka bo loj me Londrimin, atëherë pi bjen Londrimi o gay. Sipas këtina, sipas... No, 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 jo sipas meje. Unë po them, logjika e saj, e cila, me cilën unë nuk jam dakord hiq, siç e shihni, ama kjo, nëse ti më thu mua ashtu ti i bjen që je tu mendu që ajo është gay. Dhe unë po të them, Po de? Kjo s'po Kur pranon. flirtimi, Logjikisht po them. Kur Nëse kuptoj më mirë. flirtimi, Po kjo po thot që unë me kom menu që ti ke bo loj, po qysh mundesh me bo loj ti me dikën kur ti nuk e menon qatë sen? 100% dakord. O raga, s'kuptova asnjë gjë. Unë të kallzoj Po masa. sepse i vinë kështu, O raga. nuk kuptojnë Ko vi thelbin. flirti? Nuk kuptojnë thelbin. Unë po them që ti nuk e flirtuar se e ke qef Londrimin, por e ke bërë kastile. Si pas asaj që tha Olta, tani perceptimi që unë kam E kjo patur, po thot veç kjo. më është vënë në pikpyetje. Një gjë që thot kjo, një gjë që thot Olta, qa problemi ka? Ta mbaj gojën qepër unë se jem parë në finales? Jo më vlla, Thën Olta. fare. Gjë, Nuk e tha Gerta, ka thënë Olta. Po e pra, Amo Hygerta po thot se Londrimi këtu s'ka hiç faj veç ky, që ajo nuk ka korrekt. Ore, unë po them, Janë dy. Olta tha Qa ka thënë Klodi, më Olta, po vlla. thot ajo, o vlla. Nuk e përmendi Londrimin. Oj, nuk e përmendi Londrimin, më. Qofse ti flirton me mua, unë e flirtoj me Flirtoj ty. Kam Dyshe. pas klipa kështa bre. Jo, veç se ky kom Po pse e përmendi këtë? Sepse E nuk përmendi atë. Po ka ndalë Se ka flipa, fillu nga ky, ka dash me thënë. Ore, pse s'reagoj ky? E kupton? Po shë Nuk ka fillu nga ai. Thash të premten du me diskutu se normal. Po sigurisht As se që kam e kap që diskutojmë di- edhe diçka që me ç'ke me të. Sigurisht që duhet ta diskutojmë. Po normal që e diskutojmë. Po. Se ti se tu nga vesh dyshime. Mënyra Ore, që unë shfol. po ngre dyshime për atë që kam perceptuar No, no, unë. dyshimi është ndryshe, besom. Perceptuar unë. Kjo, këto janë mendime të fshehta. Perceptuar unë. Janë mendime të fshehta Po, se këto. t'intereson ty, Po, po. po. Jo, Nuk jo të që më intereson, mendon është që fakt. mendoj si dush, Përderisa rrim dy ditë tu marrë me nuk këtë temë, m'intereson. dyshimi që Do ke mos shpreh e një herë merr në diskuton e vetë. vraj. Dhe unë po Je çik sqaroj. Unë për kanë rroj. Se, po, se po më thonë po bëjmë bespreme. Jo, nuk jam fare bespreme. Fare. Jo, jo, fare. Am janë veç Si djalit me faj, si doni, po vjen gjithë keq. s'intereson shumë. Jo, po jo, Fare. s'po e lë kush ti, po Fare, ajo po flet se bespreme e ka ç'a? thënë Olta. Amo Pse se nuk i nuk tha po Olta bazohet të në dy? Amo ti s'po ta rrokë edhe ty kanë herë atë keni tru kanë herë gjys. Po ma shpjego Gjys. pra. Oj zemër. Qofse Olta i ka thonë ti ki flirtu edhe me Londrimin, i bjen. Por me kuptu logjikisht, se ju kam gjujtë në bini muje gjys, I bjen se edhe Lundrimi e ka lujt me këta, këtë Po, po, lojë. mre, ajo... Se s'ka mujt ky. Ka, që tash e di, prit, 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 tash e di, tash e di. Me unaza, me No, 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 bashkë no. lushin, Prit se hishin mra me. gjakuzi. Olta, në qëtë moment u konë të fol... Në shtrat, Qatë dy, natë s'ka ikë veç vetë shtrat. Te Benita. Olta u konë fire, a kanë tu fol edhe për lojën, ka fol për lojën e kësaj, Dy lojën kanë e shku bashkë shtrat, jo veç ky vetë. Lundrimit. Po, e vërtet. Logjikoj. Edhe ka Që s'unë flirtoj me ty. Që të dy Ka olla. flirtu. Që s'unë flirtoj me ty, e ti vjen me mu në shtrat. Se si e ka thënë. Po normal që të dy. Ali, kjo po thot veç ti. Kjo po thot veç ti. Ti Benita ke pas lojën. Kjo po thot veç ti. Edhe Alaudini Unë po ktheu them automatikisht dy, kjo po thot ti. Ultës. E Klodi tha çfarë loje ka pas pra? Edhe Ulta ju kthy. Klodi e ka pas flirtimin Jo, me dihet që loja e Klodit është flirtimi. E nisi me Londrimin, tha. Kaloi te Benita, pastaj te Eliona dhe u kthy prap te Benita. Tekstualisht. Po një sekond, e, qaj tash, nxene se Olta pas ka po diçka. Pse ajo për një muaj e gjys asnjëherë nuk ka shpreh asnjë gjë te kjo pjesë? Që na e dina që Ulta i thot mendimet. A? Na e njohëm Ultën që ajo i thot mendimet. Nuk i man Po për vete. Olta, po thoni ju që është një djeri i drejtë. Jashtë mi duk fiks qyshin ato thonë. O Gerta, se se po ma shpjegon këtë. Unë po tham, këta që kanë lënë hapësirë mu keq kuptu në publik, që edhe unë kisha mujt me keq kuptu nëse isha kanë në publik. Kisha thonë këta vëllai pas ka diçka, është Një okej. mrena unë e kom po që nuk Po është jo, thjesht. është shpirt. Se mrena këtu Ajo shumë që sa në ndryshe që kuptova ata këta unë pra akuzoj, dhe që se më ka ti thon vënë në ti ke dyshime pa këta është dy. që Edhe ti tu e pa këta Po, për mirë e ki, finale. mirë e ka Benita E ka bërë këto. me plan. Qa tha, a më thiri? Pra, Po në të duket se ti. Edhe njerë vëllai. Kujdes, Nuk je. kujdes se i tu kallzu për jashtë. Okej? Nëse unë më intereson që në Keni lojë lënë hapësirë, të keni lënë dukem hapësirë për sikur publik. Ku na mrena e dina raportin e juj, herën- që ata atë më pengu Hygerta. Ama veç një sene të më kujtu. Herën e parë që unë e kam reagu për qitë pjesë, mu Lundrimin ka thonë mos reago, s'ki çka reago, s'ki që justifikohesh. Kur bëhet me lojë. Ane te e thuje këtë sen, pra me zatë nalt. Po them duke që se Që atë ka thonë Lëndrimi, Klodi? Më ka thonë s'ki çka justifikohesh, se është temë gja pa lidhje, akuzat kota. Ani okej, ti këtë sene të mbrajmë, thuj këtë sene që i ki, mos mbroj më kërkon. Luje lojën, vlla, mos e mbroj më kërkon. Thuj fjalë që ti ka thonë. So, e Se maj këta men- po munohen vetën me, me qitë paq, ty me qitë Po, so edhe keq. tu nazat e maj men, kur ma ka lyp ajo, unë i kam thonë, unë më jam i 100% i Si sigurt nevoj që me është kanë përmend pa se ti lidhje. ja ke aprovu nazën, Klodi. Në këtë, në këtë aspekt edhe ti e gabim, se për mos, me, mos mu keq kuptu nuk ja pranon. Si kur mu që tash Pas ma se më ka bën shku Hyger ta menje. merre unazën, të thom jo, zemër se keq kuptohem. Bash që më ka shku në menje. Që jashtë perceptohet. Bash sepse nuk e kam atë dyshim. O Klod, unë e dina mrena, unë e di. Na krejt e dina, edhe kjo e din. Po kjo mundohet me shku në finale me qëtim. Qa s'kuptojnë? Po më vjen keq. Po është vonë. Është vonë se kjo temë një herë diskutohet edhe mbyllet. Apo menon që kjo temë diskutohet në javën e ardhshme për finale? Jo, s'ta majnë. Intereson, po lëre Po është tema, se tema e ka dhes Olta New. Nuk ka be teme vjetë, temën Olta dhezi, jo na. Benit, got diçka. Tash na për qasi raste i, i shfrytëzojmë, se na s'kena informacion tjetër. Oj, Po se o, po del kjo Ludo. ma keq, unë jam dakord me ju 100%, se kjo nuk e ka Bes mbrojt. prej me u kallzu vllan që të pikë loje sa kuptani. Po. U dasht me ku me thonë këtë menim. Qashtu. Jo mas dy muje, po dali dhe pi thot Po, me- këti bla Po, bla bla. përderisa ti Kur ke na pa- jena qëtu mrena Po, në ç'të jam shtëpi, ti thonë? na jena mrena Oj, në Benit. shtëpi. Olta, Para më me erën Sualita, që na Po, jo, more, se ti e ke pas realitetin para syve. Vesh një sekond, Jo, Ka i Sualita, Bravo. vesh një sekond. Po, lebre, Vesh një sekond. Hygerta, Jo, po, Sualita, prit. No, opa. no, po. Dita ka 24 orë. Po na Dita që të ka jena konë. 24 orë, nuk ju kam parë Hygerta, gjithkohës. Hygerta, shpirt. Suanita si banore e re, që pe pranon që jashtë ka ndodhë keq kuptime. Po. Po thot, momentin që jo marrë, i Po, kupton keq kuptime se- ndryshe, e Një le më sekond. na që jena prej ditës parë dhe i njohëm këta dy. Të bëj një pyetje Po, unë po, do të ty. më sqaroni po, gjë, po, ka bëj pas një keq pyetje kuptime, unë jo që kanë pa që janë. A të Po, bëj një realisht- pyetje, atë nuk e di. Qa është thënë, e kam fjalën. Që Se mos ti prap keq ngre kuptohet. dyshime. Nuk e di No, qa no, është ik bre, ik. thënë. Oh, inshallah del O, premten. nuk e di qa është thënë. Komplet. Jo veç bez preve, je tregu shumë fake, E, kontradiktore, ec, ec, e ke pas ec, këtë mendim ec, prej ec, fillimit e ec, s'ke pas ec, guxim me ec, thënë. ec, ec, Po, Po, fuck. po, unë ja kum thonë këtë Kujtoj, Ik, fjali. bre. premten, atë ka bo pyetjen a je biseksual. Jo, nuk kërkoj falje. Jo, realisht tash. Nëse kam dyshime dhe kam logjikë në atë që po them. Ai që ja ka bo pyetjen, ai u mundu me pashlajis vetën. Ai u mundu me qitë vetën të pastërt. Jo, Po, ama se po fol një realitet, nuk jam të e mbrojt Kur ta sqaroj me Oltën, atëherë flasim. Benita nuk i intereson me shku finale me ju gjujt Klodit. Jo, Benita nuk e Benita nuk e vu finalen me ju gjujt Klodit për një temë që unë e kam menimin tem. Por kundra asaj teje. Por që tema, por që tema, por që tema, ti tregon që ke mendimin. Ti që prapë tregon që ka mendimin. O, vetë fakti që ti sulma... Gjujt Ludës për që temë, unë ju kom gjujt Ludës për që temë. Ai. Vetë fakti që kjo të kapet ty se ti mbron, do të thonë që kjo të mendim realisht e ka. Po e ka, e ka, e ka, normal që e ka. Edhe alo pe menona? Na. Edhe tash, mirë tha edhe ti vallaj, Lundrimi që ka thonë atë pyetje mu, normal, një farë mënyre. Po. Atëherë unë e kam pas mirë kur kam thonë është për lojë. Njani pe Aurorës, i ka, unë mu merë, menja ma merë, që i ka thonë, jeni të dalë keq, pa qlaj se vetën, edhe ai automatikisht ka reagu. A di pse? A di çka Me- tha me Sanita qitë dje? vetën të A di çka tha pastër. Sanita dje me Lundrimin? Pastër. Ti, Për çfarë do ta Ja, nxjerrun veten e ka pyeta, pastër je në këtë gay? pikë që s'kam lidhje fare? Po, po Lundrimin e kam unë Aha. Geta. Po këto, e ka pyet dje Sanita, Lundrimin, i ka thënë, a je gay? Se e, afrimi yt me Aurorën u duk sikur me me dasht me mbulu diçka. Po, e po. E prit një Që sekond. Sanja ka Një thënë sekond. Sanita. E ka thënë Sonita, Isha. Aurora kur ka hi, ka thënë diçka, edhe ai mu masanej ma ka bën pyetje. Me i lidh këto sene, realisht, Faktikisht po dal Lundrimi. jo, jo, s'po do të thonë që po delaj, Jo, po vëlla, me menimin tam po dal. që munu një farë mënyre lojën me e bë te kjo pjesë. Edhe në fund me qitë vetën të pastërt. Mi angul këtë Mos u shokit vet. shqetësoni. Shokit vet. Vjen dita e Unë që jam premte. të pate, jo, jo, të Olta, e aty pali që ka thik thënë, mas shpine, shumë të madhe ato që ndaj ka thënë, pse Klodit. është thik, pse s'e ka fut Olta thikën mas shpine? Që i të folu i Gerta. Po, pse e pas kam futun? Kush e tha? Olta? E tha Olta apo e thash unë? Ti peshove një tim që na e dina kush krejt. e tha? Olta, Po se kanë thënë... Qa ka dash Olta me sulmu Klodin? O i Gerta, Jo. unë po them që na e dina raportin e tyne, vlla, te e ke peshu një tim për finale, këtë sen e dina shumë mirë. Moj Olta e tha Ti të je hënën shumë në gabim, ti shpirt. tim ti e ke peshu për me shku në finale, po Ah, harroje. tash i lidhi senet. A, tani unë pash filxhan, No, no, e dija shumë që do sene po lidhen, thoshte besom. Olta, edhe e Edhe të pyetja shfrytëzova. Lundrimit, seriozisht e Ja kam. koto këta ja pa pikën e A, pyetje e ka logjikës. thënë për me dala i Pa pikën e pastër. logjikës. Super intelligent emotionally, se Ti ka vesh bërë do finale t'ja dole qelë sytë, se krejt. ka Finale Pikën krejt e dole. logjikës po flisme. Finale krejt sene dole. Pa pikën e logjikës. Nuk e thash Vallai, Po no, unë, amo, e tha Olta. Pyetjen ka bë Lundrimi, kur e kanë pyetur Olta. prap, Ja ka cek. Dini tre herë ja ka bë pyetjen, pse ti ke mbri me i bë pyetjen Klodit s'ka ditë me dhënë një përgjigje. Olta kur i ka thonë, a ke kap ndonjë signal te Klodi? Jo, asnjë. A ka dash me brojt, E qysh ti ja Atëre bën pse pyetjen? do të Ka dash me Qysh brojt ti ja vetën, bën qysh? pyetjen një personi që s'ta ka pas një sinjal? Edhe Olta aty vetë Beli i ka thonë Lundrimit, vetë i ka thonë Jo, Lundrimit ti po aty, flirtojshi me Lundrimi mua dhe i ka flesh me një përgjigje shtrat, pyetjes, më thonë, jo, do Benita nuk i s'ka ka këtë kurrgjë faj. te Klodi. E na fl- flirtojmë, e ti fle, po flesh Vetë me një Olta ka shtrat. pas thonë. Çfarë do me thonë? Kjo, po tham, kjo po thot veç Klodi, po aty dy duhet. Shanca more s'ka. Shanca s'ka. Nëse e kam Me bën gjithë lojën e kam respektin. bën Dy. bashk, Ore, ju. edhe një herë po ju a E kam bën përsëris. bashkë dhe loja unë po me bazohem bashkë, nuk me është qitë se fjalia e Oltës. biseksual. Për mas. Ka pas arsye me sulmu Olta Klodin? Lundrimi është shumë i madh Jo. në këtë pjesë. S'ka asnjë arsye. Po Lundrimi edhe ka njoft mentalitetin këtu, ty kanë se jeton këtu. Normal. Po pse pro Shumë mirë kish Lundrimi, mujt me evitu pse këtë pro gjë. Lundrimi i pasa thon Sinqerisht. këtina, e pasa pyet, a E di pse je? ka dalë Është e Lundrimi njëjta pa Me dorë ma pyetur ata, pastër. se ka Se Lundrimi ti kërkoj faljen dhe u mbyll kjo Ta histori. bëjt madhe këtë. Ha mo, Edhe se në ka dalë përgjigje më ju pulito. Po zgjodhet. mbyll, a di për shka? Ha pse? Se Lundrimi ka tash me kallzu vetës se eurës pas ta dita. Se Lundrimi ti ka hajde dalë çik, në e di vesh pse jo, zona. Edhe Po. i ka E ardhur pra, në vesh. dhe No, no, mua po ka më erdhi drejt vesh kjo. fjalia e Po, Oltës e edhe thënë se i mu ka në ardhur mes të vesh, Po edhe prime. se Lundrimi ka vajti pari, t'ja ta pyesi këtë. Po, Me rëshire po, dhe- pulitës. Po, me këshill A të më kuptoni Aurorës, qa po- që e, ka një Po prej në qatë sa e thash, po. Që dali më i pastër. E pra, Bravo. Që Ja, sa po e mirë, ke të sa njëjtën mirë formë, fole. po, Që, e pra. Kjo s'fol shumë po Po, të këta njëjtën knota formë, pra. Po që ashtu ka dalë. Po, pra. Po nuk ka fermi thonë veç këtina, ti po del pak shumë keq. Ua, ore, po po e përsëris Se ta dy që njerë vjet të vjen. pyetje. Po pra, dy- Kuptoni shqip Pra, apo e ka jo? dalë më pulitës, se ka Unë po vajt ai e them, ka Ai pyeti Në parë. politikan, vlla, e ka perceptimin tim si më ka mirë fut këtë situatë. dyshime. Nuk i vura vulën unë që ky e ka bërë. Edhe pasha zotin, momenti që ma ka bë pyetje Lundrimi, i kam thonë, a ju të bë për lojë, e të më thonë, qa i të bë? Na Është e njëjta situatë. Ti vlla, unë Por, kam thonë, ti Londrimi je i super kërkoi falje, inteligent më si falë që njeri. ta bëra këtë pyetje edhe u mbyll historia. Me emociona i të bo do gabime, më ke çudit shumë. Premia, Ti më jo ke më çudit vlla kam shumë. drejtat e mia. Natën e mirë. Dëgjoj diçka, sigurisht që kam drejtën time ta mendoj. Të mia. Po, mundet është ta, mirë o me dalë vërteta, por unë po të thamë ty edhe njëherë, edhe s'mo mjerë, të lutna, kur t'i thojsh këti, na duhet mi thonë, dua, unë due, sa mi qke, dhe. Tani, unë nuk them ça do ti njerë, kjo është pak po e sigurt. Them atë që mendoj. Një. E dyta, Olta, Olta nuk përmendi Londrimin, përmendi vetëm Klodin. Kjo situatë është e përsëritur. Okej. Rregull, e tha Olta, Klodi nuk reagoi fare. Po se si grati se Pra ka prek. janë shumë gjëra që mua më bëjnë të mendoj. Po, flirtimi, merret si flirtim a nëse ishim ndodh me pa, personave. pa folur se për çfarë po flisnim. A po flisnim dhe para se ndodhte prime? Po. Që të thash kam dyshime? Po. A. Ndodhi dhe kjo e Oltës? Ç'a problemi kam, valla, pse pse she kur je ti me drejtën e Zotit, pse shqetësohesh kaq shumë? Flirtimi ndodh mes dy personave. Përndryshe nuk është flirtim. Ore, unë po të them nuk e kam parë, Klodi. Unë po bazohem në një fjali që e tha Olta në mes të Logjikisht, prime flirtimi ndodh mes dy personave, edhe nëse Dhe nuk e tha të interpretueshme, e tha llaç. Po të sqarojmë premten. Po sigurisht që do ta sqarojmë. Normal. Brenda. Moj, po çakmakun që bërë, e, deshe lash. Çanta Benitës. Ë? Vaj madh na kanë mbyllë jashtë. Po si harroj që e mbyllin këtë gjë? Do të vishe në Dubai ti. Të lë Do mbyllur të vishe në balkon. Dubai ti ti të mbyll ke jashtë. Të lë mbyllur në balkon. Gjallë, të mojë gjallë. Jeni të mojë. Dinamika, dinamika. Hygi, Ku është mos i Benita, ndryshon se mendimit, arroj Hygi. O, Ludo, ti ta, Të dua. tamam ta kam vënë unë atë edhe të gjithë bashkë ti flet I love siç- you, Hygi. Siç ta do qefi. I love you, Jo Hygi. siç, hajde çik me mua. I love you, Hygi. Hajde çik me mua. Hajde. I love you, Hygi. I love you, Hygi. Jo, mos jap këshilla kërkuna. Ha. Mu këshilla, mo zoti ma. Hajde, fal. Po ta përsëris dhe një herë Po. dhe nuk dua të ma përsërisësh më. Okej. Ose thuj nuk të besoj edhe pik. Okej. Jo unë të të shpjegoj 700.000 herë Okej. të njëjtën gjë dhe ti të përsërisësh Okej. prapë si papagall Okej. po të njëjtën fjali. Kam Atëherë. Okej. Unë çunat i kam parë si shok. Dhe gjithë gjestet, unazat, Në shtrat. sjelljet e tjere e tjere, i kam parë si gallat Okej. të londrimit. Okej. Që e ka të lindur ta bëj atë gjë, i shkon, i rrin. Okej. Nuk e ka bërë Klodi Okej. këtë gjë. Okej? Okej. Tani, ë, edhe atë që thash në Prime, unë ja kam sqaruar dhe Klodit dhe Londrimit, dhe vetë Londrimi më tha, po, kështu si po e thua ti, tha, ka logjik. Okej. Sepse Londrimi e ka lujt atë rolin për gallat, për shaka, për të qeshur, Okej. ama ka lujt rolin e një mashkulli të veshur si femër. Okej. Okej? Deri këtu. Tani, vjen momenti që thot do më fal Dolce që po e përdor këtë, po realisht kështu ka qenë. Atë gjën që the ti, nuk du ta, do me thënë, në kuptimin ta shfrytëzoj, po është reale. Që i thashëm po fola unë. Po, Po tani, pe, që ne s'kemi fol asgjë gjë fare, në këtë unë pjesë s'vi që asgjë, unë- për shembull, okej. as e Unë kam kam fol pyet me se Klodin, çfarë. Okej, okej. Ama, përderisa Dolce i thot 2-3 herë që po fola unë, ti merr valixhet dhe ikën, kam mbaruar çdo gjë, unë futin dyshime dhe këtë ja kam thënë dhe Dolces para se të vinte Prime. Okej. Tani, vjen Prime. Që nuk i dihet se qa është, e? Po, Kemi të fare, qartë. as e kam iden. Unë s- Por dyshime, prit, se një njeri si Dolce, E di. që thot këtë gjë, Unë e marr seriozisht. Do të mrama se shpifë se sa në bravo. Tani, Olta e thot edhe një po ta përsëris. Të premten. Të premten në darkë. E kam një. Te Benita, tha, loja e Klodit dihet që është flirtimi. E nisi me Londrimin, kaloi te Benita, kaloi te Eliona, u kthy prapë te Benita. Rregull? Klodi nuk reagoi fare. Edhe kjo ishte një pikëpyetje shumë e madhe. Se ti po më thuash mua këtë gjënë, të mos reagoj, bëj sikur s'dëgjoj, do të thotë që donte ta, ta kalonte. Pra, unë, po them, përderisa unë i kam thënë Klodit, ti me Elionën e ke shfrytëzu për lojë. Qashtu? Pa veprime të qarta, po e ke shfrytëzuar, i kam thënë dhe Elionës dhe Klodit në sy. Me Benitën po njësoj, provokime mas provokime, tërhiq, mos e këput, tërhiq, mos e këput, po. e ke shfrytëzu për lojë. Atëherë, mua më lind e drejta, pasi e thot Olta. Po. Nuk e thot as Dolce, as ti, as tjetri, që unë them lojtar edhe e thot se ashtu intereson. Olta s'ka asnjë lloj interesi. E di. Në rregull? Atëherë unë këtu them, prit pak, përderisa e thot kjo, ka një pikëpyetje këtu. Okej. Kështu që unë nuk kam ndryshu asnjë mendim. Nëse Olta nuk do ta kishte thënë atë fjali, po. Dolce unë nuk e di për çfarë e ka fjalën. Po. Pra dyshimi është për Klodin si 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 personazh te Dolce, kurse Olta e kishte të saktë gjën. Okej, e tash unë po ta qes një. Pra unë nuk kam ndryshu mendim. Unë thjesht kam vënë në dyshime për çfarë i bën gjithë këto gjëra Klodi. Okej, po qose... Jo Londrimi, Londrimi s'futet fare në këtë mes. Okej, po qose kjo ka flirtu me Elionën, Eliona ka flirtu edhe me ta. Qose kjo ka flirtu me Benita, Benita ka flirtu me ta. Qose kjo po. ka flirtu edhe me Londrimin, Londrimi ka flirtu me ta. Po, po nuk i kam parë, mo, o, Ludo, nuk i kam parë. Dita ka 24 orë. Nuk i kam parë kur kanë qenë vetëm me njëri tjetrin ata. Ti shumë senet hygi për shefet, do senet bashkë janë për mu pasi pasi po. Po s'i kam parë më tani, të them që i kam parë. Unë e kam kuptu se janë... janë ore nuk e kam, ore dëgjo, unë Klodin e kam vlerësuar, e kam pas si, si njeriu më, më të afërt. Po unë Klodin nuk e kam marrë me vete, o vlla, s'e kam as djalë, as kushëri, as, asgjë. Një pyetje, a mos men shkurtja edhe Alba ku veshën teshat e mia? Po, i kam thënë bullizim. Qashtu? Po. Po. Edhe masanena këta pak e kuptun shumë edhe u nalën me atë lojë, dakord? Nuk, nuk afrojshin, ma shtratat i nrrun. Jo, ato e kam bërë kastile, sepse unë e mban mend që të kam fitu bastin, që të thash, Okay. pra po e bëjmë për lojë. Pse shtratin atëherë, Klod, që se i ka dakord me se u konë? Sepse ishte momenti i pyetjes që bëri Londrimi Aurorës, që edhe droni erdi luaj vetëm, edhe Aurora i dha një sinjal. Pra, me ideni e pyeti a je biseksual, ama kur ja bëri pyetjen Londrimi a je biseksual, i tha për lojë, ku di që unë, i tha Londrimi më fal, Kaluan vazhduan po njësoj. Në rregull, por Londrimi që se ka Kurse këtu i djeg, pse i djeg si që kemi para finales? Po pse për çka kam ardhur këtu për pushime? Jo, jo, s'ke, me, me, po, me ty jam. Po, jo, po, a, jo, unë i qëndroj mendimit tem se ti kërkuna me. Le të ndaç best friend, ndaç çdo gjë. Unë po them, po vë në dyshim perceptimin tim të asaj që ka ndodhur. A, a je ti dakord? Po e quaj veten të gabuar. Okej, në rregull, por kur të ka thonë ty Olta, Nësë më tha mua, e tha mes miliona njerëzve. Olta ka thonë Ludo tha ka hup Albën, Hygi tha ka hup Ludon. Ja, nuk e tha kështu. Qysh ka thonë? Keni bërë një gabim strategjik. Qashtu bravo, faleminderit. Ti ma ndreq, okej, kjo i bjen, sipas mendimit tem, nuk e kam kuptu pse Hygi gjithmonë, shumë herë, i konë jo në mendimin tem. Ja nis me demaskimin e të dëve. Po ti nuk e pasur prova, Ludo. Ja nis me Elionën, me Elionën, me Ti nuk e pasur prova. Sot kjo për ma... Ti ke bërë, si ta them, fishek manovër. Po doli, doli. Kurse unë, me aq sa kam parë, nuk kam vënë re. Te Eliona po, kam vënë re që e ka zgjatur. Te Benita po, e kam parë dhe jua kam thënë. Kam e drejt me thonë... Te Londrimi, nuk kam vënë re. Unë kam e drejt me thonë se më falë, ti tena sot ke kontra mendimit tem. Po, pra, po, unë nuk e ndryshoj mendimin që u gdhiva një ditë të bukur edhe dola me një teori të re. Okej, se bep Oltës, do më thonë, Ludës, sa të pasa thonë, një mujë gjysë pasat e të vlerë, një mendimi Oltës pasa ma shumë vlerë, dakord? Po sigurisht ajo shef gjërat nga jashtë, ti e këtu brenda. Okej. Okej, dhe ti i ke parë nga jashtë. Po, dakord. Po, ky s'ka thënë gjë. Me këto informacione po, ti ke ardhur nga jashtë. Pero është ndryshe kur vin ti në fillim jo, të jo, bigut, ku kam qenë edhe dikush tjetër kur ta plas në fund të bigut të thot njëjtën gjë që pas ke thënë edhe ti, atëherë pas ka pas drejt Ludua. Ku kam ku kam thot Ora ai mund të me ku kam po pasur të drejtë. Po unë tani kam filluar të jo. vë dyshime. A di çka po thot kjo? Ti Ludo. Se deri në atë moment s'kam parë gjë më valla. Ti Ludo i kem shu all in. Po. Dhe kjo ka shku me rrugë me rrugë të sigurt. Po. A je dakord? Po. Okej. Por, por. Jo me rrugë të sigurt, por realisht s'kam po. parë, s'kam pas një një element që ta dyshoj. Por, unë nuk i kisha gjujt një muj dikuna, një muj e gjysë e kena pas qëtë muhabet, non-stop delshmi me bullizim, me s'po du mu kthy se po në me temë e ranë, te, temë delikate, por nuk e kisha rreziku une aq bigun, mi hini sene shka nuk, nuk e kam, nuk isha kon shumë i sigurt. Por, se këta masandeje kanë kuptu e janë distancu, ma jep mu se unë jam drejt. Se janë distancu. Po. Nuk e kanë bo ma qatë lojë. Po se nështë ta lojë ose që që Por se kjo të është vjen një javë para finales dhe e hap këtë temë se Olta... Po nuk e hapa unë, o vla. Po, po e diskutonit ju në tavolinë. Po, atë ti u qartë. Nuk erdhe, jo, unë nuk u qartë, unë po, po diskutoja bëra një pytja, ku di unë u hapë si temë. Po, s'ko det, atë kote më hap temat, se Olta normal, por unë të... Tani, unë e kam me fakt, nuk e kam teorik. Ah, unë e kam me fakt. Një fjali të Oltës të thënë në mes të prime-it. Dhe për më tepër që Klodi nuk reagon fare. Pra, unë e kam bazën. Nuk po flas, fare më zero. Fare nuk reagoj. To është të më reagu. Si mbas teje. A po, po nuk e di, beti, beti, unë nuk e di, veç unë nuk e kuptoj një sen Hygin, kjo nuk duhet mi thonë tash veç Londri, po këto janë dytë, e Klodi po janë dytë këto. Ore tani... Unë s'muj me flirtu pa, me ty po pa nuk e përmendi, more, Olta. Ore, unë po bazohem në një fakt. Olta nuk e përmendi Londrimin. Se ai nuk reagoi. Nuk e di, be, doqe, nuk e di. Ore, nuk e përmendi Olta Londrimin, ore. Po ti duhet më po atë me kap logjikën tane. Jo, Olta. Për flirtim duhet dy persona. Po ja shpjegova më dolqe. Në rregull, në rregull, në rregull, në rregull. Ore, një sekond. Nëse unë realisht vi në Big Brother, po e marr me femër, vi në Big Brother, dhe... Flirton me Dolqen. Flirton me Dolqen. Kjo nuk do të thotë që Dolqen Amo Dolqen flen me ty me një shtrat. Po pra, po... Dolqen rron unaza. Nuk është e thënë, e luaj unë. Më fal. I jap shikime, i fus një kështu. Me çfarë tendence e bën? Jo aq thellë që unë ta kuptoj, ndoshta e bën kaq fshehurazi. A e kupton çfarë po them? Që e di ndoshta çfarë Kjo nuk do të thotë që kjo po jo në këtë është lesbian. Po jo në këtë rast, ore. Nuk është vulosur, nëse po unë dua ta luaj këtë lojë. E bëj unë, se kështu më intereson. Apo ti po thojsh Dolqe, si Dolqe s'pe kuptoj ka se ti të luaj qatë lojë? A, e kupton se kupton, unë e kuptoj, valla, edhe në këtë rast ai e kupton shumë mirë. Londra e kupton shumë mirë, a je po, dakord, a 25 vjetë, po, pra, po nuk kam fakt. Nuk kam fakt. Qa thu më vlla, janë të gjëra, jemi adulti, si me e kuptojmë. Londrimi, e kish kuptu, kish po tham as shtratin, ish distancu edhe na kemë rregull. Po vlla, unë për më shtu kish kuptua më shumë, për një dashuri që nuk kam, unë dava, unë thash Edit stop. Qashtu, po. e po se ndoj shtratin me ta. Po. Për mos të keq kuptu më shumë që unë kam tërë këtë dashuri për këtë person. Në në vero, atëherë, stop. Prandaj pra po të them, kështu që ajo që tu ti ndryshove me nuk mund të flas dalësh ti me një mendim ndryshe, nuk po dal me një mendim ndryshe nga po, Ti do me thonë të lutem jam konë teori, jo i sigurt të Olta e kam... Unë, po, Unë prita ta thot Olta, prita, jo se e kisha pritur, po e tha. Dhe në momenti që e thot ajo, a prita, a vashi që këtu po. Tani se qëllon, një muj para, a qëllon dy muj para, a qëllon 5 dit para finales, Ky është zgjedhja kur e kur vendosi ta thot ajo. Senet nuk ndodhin veç hajta, edhe na unë gjithmonë tham, na informaciona s'kena nga jashtë, as pi llavit madh na duhet me shfrytzu këtë moment. Më fal, këto thonë, pse po e thu tani, se po e bën për finale, po edhe nëse po e bëj për finale, çfarë problemi ka? Ki drejt, aty s'ta kam thonë, s'ta kam mu, po, po mos po del ti gabim. Po dal unë gabim? Për çfarë po dal gabim? Se ti pe mbron... E nxora nga hiçi unë këtë? Jo. Ti... E nxora nga hiçi? A ti ku po del me gabim? E nxora nga hiçi. Ti ki qenë... Jo, se nxora nga hiçi. Ti ki qenë një muj e gjysë kuna mendimit Ludos, po, a me një fjalë toltës... Se ashtu kam besuar. Okej. Dhe unë këtë po them pra, unë vazhdo, jo, po, po, e sqaroj se më përsërit po të njëjtën Po në mendimin tem qëndroj. Dhe unë po e përsëris edhe një herë të fundit, që është dyshim. Po. Thjesht kaq. Unë thash, mendimin e kam, se ndroj mendimin, ti po thosh Ludo ty teori s'kam besu, ty s'kam besu po se... Po pra, ti e ke pas teori, ti ke pas, kishet manovër, po. bap, po e, po m'doli. E, me Oltën, do më thonë, një mendim të Ti fakte nuk e pas. Ti ma herët the që ti e ki pas këtë mendim për ka dy, po jo njëjtë si Ludo, se Ludo ka thonë për të dytë, apo? Po, ti masi e ki pas mendimin që një kohë që më the sot, Pse ti nuk e ke ulë Ludën? për një kohë? Po që të menimin që po thu për... Pse se kjo me Ludën s'ka bashkëpunu se i ka thonë edhe Olta. O, Hygeta, ti në sane ti një mas dy Jo, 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 mos mashtro, mos mashtro, në asnjë moment, në asnjë moment. A u ndërpre biseda jashtë? Ti thire Ludën? Jo, Klodi, Klodi. Prap e po jo, jo, vetë këtu, prap e të folë për këtë temë. Ti nëse ke një dyshim, e ke një dyshim. Ti Edhe e ke lënë mrena mendim. vetes. Je të vulu me, je të mundu me kamuflu si dyshim. Klodi, Po, një po. sekond. Ludon e mora, e ula këtu dhe i thash, sepse ka gjithë kohë që unë ja sqaroj logjikën dhe ai vazhdon përsërit po të njëjtën gjë. Po ti logjikën tonë Dhe ta ja shpjegon se përsërita cili po urdhroj, kërkosh kishe po ta dolqe. E aprovon. kishe dolqen këtu, Ti kon- ja sqarova kronologjikisht. Vjen keq, amo ti gjithmonë i kon kundra mendimit tem, bre. Dy muj më në kundër teje tash ka dalë, po, po, ju, po hygi ti e best friend me ti dy ftyrëshën Po këtë nxirre rast, si më fal që dush, po të tham, nxirre si du po ti mua ja Po, është a je, interesant. jo, dy Po, po, nuk ftyrëshe, më a je. intereson. Po që po del me dy fytyra, që Na ma që pikë, s'intereson. po del. S'më intereson. Nuk sa do konë afër me Klodin. Ti ma vi ty As mos kishe intereson ka për fytyra të jote. sa. Po ti je lojolta. Po dhe? A i ke sytë në ballë, a ke- a je... O, Hygi, veshët po në ti vend. s'munesh Po, të a pa, mund esh sa me Dhe- logjiku pak me kuptu realitetin? Dhe? E po qysh ti Sa- kur i ke thonë, ti kur i ke thonë uh, Hygit që të ka thonë a, a je gay, qa të ka thonë kjo për lëndrimin? Që e ka për lojë. E tash të a ke posti për lojë, ai për lojë si pas Hygit s'po marr vesh unë. Si për... No, no. Jo, jo. Lëndrimi ma ka ba pyetjen mu. Po. E unë i kam thënë lëndrimit, ti je tu ba për lojë. E Edhe Hygi qa të ka thonë? e Hygi ka ba, ka thonë, po ai është tu ba Është për lojë. dinak, po. E tash kjo po ma të njëjtën gjë. Si po bëj për të njëjtën gjë? O Hygi ti s'pe kupton vetëm. A Si kupton? po bëj të njëjtën gjë? Po ja thonë. Këto, se Jo. kupton, kërkush se kupton, Po veç u me vetën. sqarun moj, Kush u sqaru? u përqafuan, i tha më fal dhe u përqafuan prap. Po a ke menu nga O, no, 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 je... Unë nuk ma ndryshoj Që Tash ti po fol pa ditë. Mas pari, Si pa lidhje. qatë A pyetje, është fakt? pa ditë, pa ditë. Mas pari, qatë pyetje që ma ka ba ai, Po. ne kena fol, e më ka ba be nanën e vet, që i ka ra pishman që i ka ba të pyetje, unë i kam thonë, okej, pe ana shkalojmë, ama unë i kam thonë, prapë se prapë, kjo është një gjë që për mu kur s'ka me pas logjik, sepse arsyetimi i tij nuk ka sens, Po. momentin cilin ka ardhur nuk ka sens, Po. edhe mënyra që që ka ba nuk ka sens. Po. Edhe i kam thonë, kjo gjë, nëse diskutohet, ti e din që unë kur s'kam me ta arsyetu, mbrojt as kur gjë. Kur ka dalë në prime, dini ja ka ba 3 herë të njëjtën pyetje, Po. lëndrimi s'ka ditë me dhënë një përgjigje. Edhe aty prap kemi debatu për atë pjesë. Olta ja ka cek 4 pika që shihen të një person për me kuptu a mund të ketë dyshimet ajo Po. pjesa jo. Lëndrimi nuk e ka pa asnjë. Jo vetëm lëndrimi, asnjë prej jush. Asnjë. Po. As ti Kështu bre. që, Po. Se ka marrë tonë. Po, se moj. no, jo, jo, janë aty fol para dy javësh, o Ludo. Ja, dy javë, okej. Jo, s'ka qenë para dy javësh. Tash më refreku. Tri javësh, mëre, u kon tri javë. Ja, ja, me lo, jo, më kon më te, ja. Po për tani Ose- Aurora ka një muj e ca që ka ardhur. Që sa Ore, ditë keni... që tash No, ka no, ndodhë se u Prit, u sa i ditë, tema. që sa ditë keni Se hisani? moli është tash e zemër. Ta kanë ardhur me limin ore. Ç'a thua? Çka të fole, Beni? Një muj e dy javë, okej, Tash e pas ka ka një thonë muj. Ë. Se mas dy javë që ka batë gjatë. Okej. Mas dy javë, pas ka Po. një muj. Po. Që, e me kanë prapë se papi me kanë 64 ditë. Din tem. Ky ka hi ditën e pastaj? 35. Po. Ajo ka një temë e sqaruar, për Atëhere, çfarë ka qa thënë thash? edhe lëndrimit, Qa se ka thash dalë në prime, ty thonë edhe lëndrimit, lëndrim, ti je tu ma bë këtë pyetje. Pasi që na kanë sulmu për këtë pjesë, do të thonë, na kanë ngra aludime çka dush, e kemi sqaruar, s'te diskutuar krejt. Ti e din shumë mirë raportin, ti e din shumë mirë sene, ti e din edhe qysh jemi justifiku, qysh u diskutuar në prime, tash ti po del i kam thonë mas një muaj që u diskutoi për pjesë e po ma ngre mu këtë pyetje. E i ka për çfarë arsye i kam thonë ti je tu bë për lojë lëndrimin. Okej, tani të them unë? Edhe ti ke Për thënë çfarë të kam njëjtën gjë. Po. Atere, tani flas unë. Ë, për çfarë kam thirrur unë atë ditë? E mban Ne mend? me diskutuar muhabet tonin me lëndrimin. Bravo, me Londrimin. Pra unë isha e habitur ç'ne Londrimi pa pritur u kujtua të më sulmonte. Rregull? U sqaru kjo gjëja. Më the ti, ma sqarove, më pyeti kështu, mendoj se e ka bërë për lojë, thash kështu etj etj, dhe unë thash po, i bie ta ketë bërë për lojë. Është jam e saktë deri Po. këtu? Atëre, dolëm në prime. U diskutu ça u diskutu, nuk dha asnjë lloj sinjali. A u mbyll kjo si muhabet? Po. Atëherë kur e mbylle ty, për çfarë duhet vazhdoja unë? Po se unë se ishte diçka e A e palogjikshme mbylle që ai ty? dul keq bile A e në mbylle pjesë. ty? A u diskutu në prime? Unë për çfarë duhet vazhdoja me këtë gjë akoma? Me këtë mendim? Jo, nëse ti e ke atë mendim, ti je Qofse vazhdon. ti, No, no, ti no, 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 je no, no. afër, ta bën pyetjen dhe nuk Jo, jo, vazhdon me jo, atë jo. mendim, unë e treta nga larg duhet vazhdoj me atë mendim sipas logjikës tënde? O jo, mërë, po ti s'do të me vazhdu me logjik tem, ti do të me vazhdu logjik tonë, nëse ti keni mendim Po pra, bën si ludo ti që u vazhdon një sqaro- muaj. Ti u Rap, rap, edhe sqarove nëse që në prime nuk e njerëzit pas ka thonë ti pasur për kundër, lojë. e- no, no. Atëherë dhe unë të riqem se No, pas ka no. pas për lojë. Një sekond, Jo, ludo. kur t'intereson A u logjika, disë- për ty, për, po për mua nuk e, ekziston e njëjta Po jo, logjikë. më nëse ti e ke mendimin, ti vazhdon deri sa të mendim, ose e kthen, ose Po pra, vazhdon deri në sepse fund me ishte atë mendim. momen- sepse ishte Po. momenti që Londrimi duke që po sulmonte. Tëra se janë nalë. Dhe prandaj nxora atë logjikë. Ja, për mua ke bërë vetëm çështje në prime, jo, jo, Po, po veç çështje interesi. Jo, jo, unë nxorëm në prime, po doli në prime. U sqarua, Londrimi nuk tha asnjë sinjal që ka marrë nga Po. ty, atëherë kur u sqarove ti, u sqarova dhe unë. Edhe gjatë pikërisht dje kur unë e hopa kitim. Po. Sepse i bane pyetjen e Londrimit. Jo, e kam diskutu me Dolqen, e kam diskutu me Londrimin, nuk e hapa unë aty nga hiçi. Ja, ja, unë e hopa aty, në tavolinën e Po pra, ne kemi qenë me Dolqen lavanderi, kemi dalë aty dhe po bëhej kjo temë. Po, po, edhe unë e kam një, po s'e kam hapë. Që temë po ata jo pra- hapë të të... No, no, s'ka lidhje, diskutohet. Po, pa tjetër, pse mos e hape? Tani, mirë me diskutu edhe për... Ej, po edhe për Klodin o mirë me diskutu me, me kry këtë me temë. Ja kallzu se çka qysh e ka pasur. Se kjo po thot unë në momentin që u diskutu Ama nuk ka fer se po kjo një fer se logjikshëm me me vazhdu edhe pse kam pas mendimin. Ai ka fajet. Unë mendimin e nxorre ti, ishe ti pari. Ti the e ka bërë për lojë dhe unë thash po e ka bërë për lojë. Po. Pra, ti ndryshove mendim, unë duhet baja të njëjtin mendim. Jo, unë nuk ndryshova mendim. Ndryshove mendim. Kush më unë ta sqarova që Londrimi ti ka thonë që edhe deri sot Mas prime po flas. Po për deri sot nuk ka ndryshim mendimi te ajo pjesë, si të marr vesh. Që ka thonë lojë, po vazhdon mendon. Po Alba ka akuzuar ta, jo pikulizoni tha ata. Nuk ka asnjë shpjegim logjik ajo pyetje. Ti vazhdon akoma të mendosh që atë e ka bërë për lojë Londrimi. Tash lidh senet, ti menu qysh ai pas ka thonë Aurora ti e krejt senet. Realisht, o që sa kjo, e ka në konkluzion tani mbas gjithë kësaj kohe apo e ke pasur gjatë gjithë kohës? Jo, unë e kam anashkaluar pjesë sepse më ka ba be nanën e vet. Bravo. Edhe unë e kam zgjedh, okay, s'po e trajtoj më këtë pjesë, edhe pse u diskutu pra, një sekond, Londrimi doli që ajo pyetje nuk ishte as logjik, as signal, as kurgjo, ai bile doli keq se ajo pjesë. Se janë Olta dinje krejt. Po, Veç për qatë arsye. Atëherë, ti ndryshove mendim, unë vazhdoj të mbaj të njëjtin mendim. O, nuk ndryshova mendim, thjesht u stopu ajo temë. U binda dhe unë. Ti po më me justifiku veten. Jo, jo, s'po justifikoj fare veten unë. Jo, valla po. Logjikën që përdore ti, përdora dhe unë për veten. Po ti përdor me logjikën tonë? Ti je afër, ti je afër dhe e kupton situatën, e kalon, kurse unë duhet vazhdoj të mbaj të njëjtin mendim. Ti nuk mundesh me pas... Po ti je jashtë asaj marrëdhënie. A ishte vetë Londrimi që nuk dha dot asnjë sinjal? Po, po ti je jashtë asaj marrëdhënie, nëse ti ke pas mendimin ti vazhdon. Qysh ka ba Ludo? Po. Si po? Si jashtë asaj marrëdhënie? Po ti je kanë jashtë asaj marrëdhënie. Jo, mo vlla, e shoh dhe unë ça bën kur e kur e kalon ti. Tash e sheh. Ja, pra te mos thuaj që s'e ke ditë. Ma e ke pa raportin prej afër. Po sa po thaj që e ke pa? E që je kanë afër asaj marrëdhënie. Pa ty more, sjelljen tënde mbrapa po them. E ke po. Sjelljen tënde mbrapa. Që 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 tha? Tha, jo unë jam kanë afër asaj marrëdhënie, edhe e kam pas sjelljen tënde. Jo, nëse sheh sjelljen teme rreth asaj gjëje, sheh rreth çdo gjëje. O, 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 o. O, me llafe s'më kap dot mua. As e thash fare afër asaj marrëdhënie. O, Hygerta, që ti mendon ma fut mu sepse di ma mirë me logjiku shqip, harroje. Harroje. Thash, Mënyrën se si u solle ti mbrapa asaj, pasi në prime, Londrimi nuk tha dot asnjë sinjal, që e pyeti Olta. Edhe në prime kërkoj falje, Atëherë, a e ndryshove mendimin ti? Që e thonë, ti Unë për çfarë duhet merresha me atë punë? Unë nuk e kam ndryshu, unë e kam stopuar pjesë. Për çfarë duhet merresha me atë punë? Po unë për çfarë duhet merresha me atë punë? Mrena jo. Si? Bravo, e ti lepo ti që je banore si të parë. Energjinë e këtyne dëve. Jashtë u duk si çift, për jashtë mrena jo. Jo, brenda jo. E ta... Jo. Po jo, moj. Pse e kon jashtë me mua? Qau, hej, unë... Brenda jo, thash. Pasha zotin, s'po muj me kuptu. Ama jashtë. Brenda jo, thash. O, Hygina jena, po qa jena të diskutu dhe që tash. Moj, prandaj pra po them, se ju doni të thoni atë që doni ju dhe nuk po kuptoni logjikën. Unë deri sa foli Olta, nuk e vija në diskutim këtë gjë, moj. O, Hygi, se po më dham kryt vallë. Moj, e kuptoni që unë kam një fakt në dorë, moj. Prandaj po dyshoj. Një fakt? Po. Po ti e po thuna pe dina energji. Tash a fakt a dyshim? Do më thonë pas ke mendim, pra. Se nëse ti keni fakt, ti keni mendim, jo një dyshim. Edhe mas nenaj. O, ti fakt e kam fjalën që Olta është opinioniste dhe thot diçka që e thot shumë pastër. O, Hygerta, na... Mund të interpretohet. E thot pastër nga fillimi deri në fund. Deri në atë moment, jo deri në atë moment, deri para një dite, edhe pas asaj që tha, që tha Dolce, unë s'kam pas asnjë lloj dyshimi. A ki karamele këto? Fare. A ki karamele këto? Jo, unë po e them, jo, merru me Oltën që e tha më bravo, s'u merr me mua. Cigare kam. O, Hygerta mos tani se unë me ty s'kam u marr. Po mos u merr, pa problem. Harroje, me qit sen që ke bë për lojë, ja, ja, ja. Bravo fare. Me qit sen që ke bë për lojë, harroje, sa për atë pjesë, mos tani. Për lojë, ça po bëj unë për lojë? Veç për lojë. Qa po bëj për lojë? Shumë, këshër. Alo, nuk em kanë ikë, bile më kanë dalë alo më shumë. Shumë ka bu lëkura komës. Ku ty? Për zotin, ja. Qa hëngrëm neve? Dje, tortat e gjanat ndoshta, jo. Njerëzit këto I gamberi. edhe pulat bajshin volje Friti, po njerëzit. frito. Një la kap sa të mu bo pap, vo me boja. Duhet. Me qëndru mendimit, me qëndru mendimit. Po vazhdoj më i qëndroj mendimit. O, i ka pason Olta në prime, qëndroj mendimit që shprehe. Jo, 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 ta shërë Jo, more, nuk e them. Nuk e them se nuk e kam pas atë mendim. Qa doni tani? Sa do të më qitë? Si ju intereson juve? Zoti madh, se kam pasur atë mendim. E ke atë sëmundjen e sheqerit. Ti ai tha Beni, ai a tha Benita që i ke thonë e ke Ore pasur për mendim, po kokë të s'e ke shpreh. anës nuk e kam pas ato mendim fare. Ke mund të ta Gjithë vrin pyetja është pas fjalisë së Oltës, çfarë kuptoni? Nuk jam ke thonë edhe nëse dale dale. Si? Që ti më ke thonë mu, Që Olta e ka thonë mendimin edhe unë e mura guximin me thonë mandej. Qëto ma guximin se ka përmend kur Benita po mashtron. Hajde se dalë pra. Unë atë fjali nuk e Nëse dalë them. që tim ki me do, ka me dalë. Nuk e them atë fjali, Ti ta nuk ka pranoj që shansë këtë tim jetu e shfrytzu Shpirt, për finale, po e shpirt, ki nuk e koca them. shumë vonë, Do po me ta qi- thon Benita, Po, jo jo, që çfarë problemi ka? Po se do me Unë qenë ata që keq e për me kam shtu atë Benitën. Le të jetë moj vonë, çfarë problemi keni, pse qetësoheni? Po keq nuk Po mundesh me qitë për derisa krejt banor tjera Po le më dali më kej, dalu kej, çalli keni. Zoti ma do mësoni që do Ose them. të bani ti apo dal Do them keq ajo, qa veç po më dal teket mua. dyftyrëshe. Qa më teket Del mua. dyftyrëshe, No, del. je tu dal dyftyrëshe. Dalu fytyrëshe, jo, dal fare, fare. Kontradiktore, dyftyrëshe, jo guximtare. Fare, kështu ju intereson juve ta nxjerrni. Edhe Kështu ka ju mbrojtje që ka intereson bë për juve 2 ta muaj gjysmë ka bë nxjerrni. fake. Këshuve ju Mbrojtje intereson që ka juve bë ta për muaj nxjerrni. gjysmë, muaj gjysmë Nuk e fake. thash unë. Edhe kjo realisht ik pas kenaj me Nuk mua e veç për thash interes. unë. Pik. Vllai ma nesër me mëngjes. Nxirreni si doni, s'më intereson fare. Amo, amo, Pa, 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 pilojnë ai notë. Një ma të afër, se ke respektu mas shumë. Se ke Unë e kam konsideruar, ai jo. Ai, Po. a dalim jashtë me pi cigare? Me kaq i themi të gjitha. Prit bre me këtë cigare. Mi vish do, a muna mi lo do, ju me pa, Inshallah ju pështon, pa brejt. unë e hika. Ku po shkon më re? A herë aty, ala si ka fik O vallaj, sot të më interesu çka i parë Allah, se gjithë Po ditën. vllai, ti me ti me fitu final, fitoren, s'di mo. Me shku me flajt, ora alo 11 sa. Njetë se Po ma merr mendja, po sipas Hanës. Dubajn bashkë me mu. Unë sot i fitova 20-30 mijë euro, po jo pa ne e gore, po të veç të fitu jam. Po si të diktu. Ky e ka Ore, Ma- ore, ma pa Dubai, lene ma be. Ojro, ojro. Edhe aty nej, ojro. nit, nit, edhe ti Unë do qysh, dal pa fol hiç. Pyetjet jo i përgjithshme, Nita, veç ti kesh do një. vish për ndonjë Po cigare? si më morë një me vete, në një një të smut, me thonë, hajde marrë të me le. Do vish për cigare? Pa le ato valime. Po Ludo, po na aty kena me të marrë me, me na i rusha zonat dhe me Ajo po nona, foto. nona s'ka pos fajë se ka thonë strateg. Që, e fitova Dubajin me, me pa asnjë përgjigje. O, po, po, me Dubai. Në, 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 në.